Të e ndër më 14 shtator, Kryeministri Albin Kurti takon presidentin Serb Aleksandr Vucic dhe ndërmjetësu e Evropian. Por këtu ka një problem, me problemi janë bashkë fjallë të Kurti të thona për dialogun pas sankcioneve, që pse kjo është një takim problematik. Kosova vazhdojnë tjetë në sankcione, masa ndëshkuese të bashkimit Evropian, dhe me që bëhe është ndërmjetësu dialogut Kosovë-Serbi, kjo e bën situatën të rëndë. Pra ndërmjetësu e si ka ndëshkuar një rëmpal, ndë Në bastë të kësa logjike, Kryeministri Kurti me gojnë e ti ka qua e tur të padrejta këto masë në shkuese, përveç që ishën të padrejta, ato e prishin edhe barazin me spalve në dialog. Të dyja palet Kosovë dhe Serbia duhet të kenë mundësin të negocion nga pozicionet të barabarta, gjë që është të nuar pre vendosis të masëve të përkosh me Kosovës nga nga bashkim të Evropian, kishtë të thënë Kryeministri Kurti. Më dhjetë korik në Bratislav ishte arritur një dakordim për shtensionim me zëvëndës Kryministri Besnik Bislimi dhe emisarit të bëjes Miroslav Lajçak, si do qoftë masat ndëshkuese nuk janë hequr. Jo mos e që ndëshkimeve ka nervozuar Fort Kurtin, por edhe zëvënsin e ti bislimin, këtit fundit si gjeni që është, i randër një ide të shandajon të bëhen shkruan më te nacionale. Në fund korriku të tha, Kosova nuk duhet të shpalë zjedhe në veri pa u hequr qërë sankcionet nga bëja. Këtë shantajë e mbështeti dhe Albin Kurti një ditë më vonë që ishte shprejur me këto fjalë. Nuk bëhet fjalë për kushtëzime, për bëhet fjalë për endin logik të gjërave. Pra ishte logjikë si pas ti që fillimisht të i gjesh sankcionet e më pas të shpallës që në zgjedhjet. Korigo përfundoj edhe kjo shandajshima po kushtësimi Kosovës disi u arrua, por të enden kurti edhe si pas vetëfjallëve ti takot me Vucicin duke që një pa barabart. Pra nga një pozicionin pa barabart, Kosova është nëndëshkuar Serbia jo, pra nuk ka balans. Pse kryministri Kosovës pra non të takot me presidenti serb nga një pozicionin pa barabart si pas vetëfjallëve ti, për momentin është e Para ju që djetë është se kjo takim dëshmë është konfirmuar, agenda ti e jo. Mirë bo bazuar në takimin në nivel kryen e negociatorësh, bislimi Petkoviç, kurti me vuqishin, do të flasë dhe për plan në sekuencimi të zbatimit të marveshjive, pra qyrë të zbatojnë pikat e marveshjive. Serbia me BM po insistojnë që të fillot për stacionit, Kosova me kurtin po insistojnë që të mos nisët me stacionin, pra këtu është problemi. E tash si e pa barabartë, fjalla e Kosovës, pra fjalla e qeveris kurti edhe si pas kurtit, do të jetë me më pak përse sa fjala e Serbisë.